në vështirë për ta komentuar, për arsye se atë që ne si opinion jemi në DNI, jemi vetëm, kështu me marrë një përqindje, vetëm 7% që asaj ne dimi, është duke ndodhur në përpaskenë të cilën e din CIA. Dhe pra ne kjo është vështësia më e madhe për të komentuar këtë vizitë. E dyta, ajo që ne si analistë, si ata që i shikojmë gjërat si njohës të këtyre çështjeve dhe që i shikojmë gjërat nga jashtë, mund të them se vizita është në kontekstin e ngjarjeve që janë duke ndodhur aktualisht në botë, të fokusuara në konfliktin, në luftën në Ukrainë, për arsye se kemi zhvillime të reja, kemi për herë të parë në historinë e Rusis, pas luftës së dytë botënore, kalon, ushtarakisht kalon dikush hynë në territorin rusë, kjo duke parë parasysh egon e presidentit Putin, kjo mund të sjellë probleme serioze, parasysh se shumë herë zoti Putin është kërcënuar edhe me përdorimin e armatimit nuklear, kështu që kjo është një shqetësim i madh dhe në kuadër të krejt këtyre tensioneve që përndodhin në Evropë, tash tri shtete të vogla, tri mini shtete të bëjnë probleme të cilat do t'ja vështërsojnë punën shteteve evropiane, NATO-s, Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ta stabilizuar Evropën ose për ta nëzbrapsur politikën agresive të zotit Putin, është e papranueshme. Prandaj përmbyll me dy fjalë, vizita e shefit të CIA-s në rajon ishte një vizitë qortuese për shtetet që i vizitoi, se sa ka qenë intensiteti i qortimit, mund të shikët nga Dodik, i cili e tha se ne kur nuk kemi qenë për ndarjen e Bosnjës, që në fakt është kjo shihet që disa vite që ai e proklamon faktikisht këtë ide. Zoti Kajtazi, po thoni se është një vizitë sigurisht e rëndësishme e një kalibër i tillë kur vjen në shtetet e Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe Kosovën, por po thoni se është me shumë gjas edhe qortuese, sepse shumë pak sigurisht dihet nga ajo çka është diskutuar në këto takime që ka patur shefi CIA-s me presidentën e kryeministrin, por çfarë mund të ndodhë tutje në kuptimin që ju e përmendët se ka patur ndryshim qëndrimesh pas vizitës së drejtorit të CIA-s në Bosnjë, e apritet që të ketë një ndryshim qëndrimesh edhe në Kosovë, në kuptimin që çka do sjell kjo vizitë si reflektim i saj? Ata që pretendojnë mos ndryshojnë, unë mendoj se do të ndryshkojnë me rënë. Tash cili do të jetë ndryshkimi, unë nuk mund ta them nga ky pozicion, mirëpo ata që vazhdojnë të bëjnë probleme, do të ndryshkojnë me rënë, për arsye se shefi i CIA-s nuk shkon